Nobilisht mbi zotron frika për të mos humbur dhe mungon dëshira për të fituar. Prishtina dhe Feronikeli I druan njëra tjetrës, zhvillojnë një 90 minutash të përgjumur dhe mbyllin atë pa gola, duke treguar haptazi që ju mungon fytyra një kampioni vjeshtor që ka 389. Acari Nobilisht dhe loja teje të dobet në fush ishte një kombinim fatal që konfirmon se shkuarja në agronrama ishte ideja më e keqe e mundshme e ditës së mërkurë. Luslin dhe mastarton të me një mbrojtje më ndryshe. Gabimi në Gjilan ju faturua Liridon Kukajti cilin beti në bankën rezervë, dërsa në qendrë vendose Liridon Leci me pozitin e këti të fundit në të majtë që është zënë nga Gentrit Dumani. Alban Muqici për kundër gabimit e javës e kaluar luan startues, dërsa Kreshnik Lushtaku pas konfrontimit me trenerin Gjerman nuk përfshijet as në 18-she. Ndërkoha Frim Toverlani zvriti në fush ekipin me treshen e deklaruar në sulm Zeka Oluri Kurtishaj, e cila nuk funksionoj pothuajse për asnjë moment, ndërsa Menton Zhdrella mbeti në bankin sepse nuk ishte I gatshëm që të luante. Minutat e para zhvillohen në mesin e fushës, ndërsa gjysmë rast I parë vjen në minutën e 19, kur Basit Kali gjendet në një pozitë të mirë, por konfirmon që finalizimi është problemi I tij I madh. 4 minuta më vonë vjen rasti më I mirë në ndeshje, me Vlan Zeka godet bukur me kokë, por Alban Muqici fluturon dhe devion goditjen e Gjakovarit në korner. Monotoni në fushë tenton ta thyejë Mër Gimnaziri me këtë goditje, e cila përfundon jashtë. 0-0 mbyllet pjesa parë dhe në stadium ka shpresë që 45 minutë që I dytë do të jetë më I nxehtë, por përgjigja futbollistëve është negative. Rasti I parë dhe I vetëm në këtë pjesë lojë vjen në minutën e 62, kur Mërgim Pevçelin e tradhojnë centimetrat dhe topi shkon jashtë pingules së majtë Musafire. Sulmi I Prishtinës nuk funksionon. Lindemann I ngjuadron treshin Osmani Januzi Begolli, por rezultati është 0. Gjithçka që bën Feronikeli janë tentimet e Zekës nga djatha, që në shumë raste shpërdorohen nga Kurtishaj që ishte totalisht jashtë elementit. Deri në fund nuk ndodh asgjë që vlen të theksohet dhe sfida mbyllet 0-0, me Prishtinën që përfundon vjeshtën me 35 pikë dhe me Feronikelin me 2 më pak. Gjermanët karakterizohen për mosdorëzimin deri në fund, por duket që kjo veti nuk është në ADN-n e Lindemann, me Gjermani që nuk është I sigurt nëse do të vazhdojë deri në fund luftën për ta shpallur kampione Prishtinën. Dere me tani nuk kam biseduar me kryesin e klubit nëse do të qëndroj si trajner apo jo. Stinore I vjeshtor përfundoj sot dhe ne sigurisht që do të bisedojmë. Momentalisht nuk ka asgjë konkrete. Pas besoj që mujnë me koni knas që nasë unë askush që e këqyrë futbolin një fush t'ilë më lu futbol derbi Kosovës. Do me thonë arsyja kryesore, s'ka pas loj matë mirë, raste matë mira, organizim matë rrjathshëm, lojës dy ekipeve ka qenë fusha. Me gjithat, mendoj që ka qenë shumë e fort. Të dy ekipet e kemi kërku golin ma tepër me ndërprejme, eventualisht kundër sulme. Unë mendoj që për një njënës, Feronikeli ndoshta ka qenë pak ma kërkus, mirë po nuk kanë leju kushtet për ma tepër. Njëra mardhje ndërkombëtare në stolin e fushë dhe tjetra me petkun e kampionit aktual përfundoi vjeshtën me 4 respektive 6 pikë më pak se 389, që për hir të vërtetës, pas që ka pikë më shumë, ka shfaqur shumë gjëra më të bukura gjatë këtyre 17 xhirove.